Përshëndetje miqtë të Silvishemi, kjo fundjavë na ritakon sërish së bashku për të biseduar këtë herë për jeanset. Vitet kalojnë dhe duket sikur asnjë ka në plan që të largohen nga moda, përkundrazi, kthehen gjithmonë më fuqishëm. Ju ftojmë të ndiqni insertin e përgatitur dhe më tej të shijoni bashkëbisedimin me stilistën e përzgjedhur për këtë fundjavë. Jeanset zënë padyshim vendin më të madh brenda garderobës son. Të gjithi duam sepse janë lehtë të kombinueshme. Mund t'i gjesh në stilin klasik, sportiv, madje mund të luash me detaje, t'i grisësh, t'i ngjyrosësh, t'i ndërthurësh. Jeanset janë veshur përgjatë dekadave, madje stilistët i referohen viteve të ndryshme të fillimit të veshjeve me materialin e jeansit. Prej viteve 50 deri në 2021-shin, jeanset përfshirë fustanet, xhaketat dhe çdo lloj veshje me këtë lloj materiali kanë evoluar në forma dhe modele të shumta, që janë pranuar dhe pëlqyer nga masa. Tendencat e 2021-shit sjellin në vëmendje jeanset klasike, me prerje të drejtë që synojnë të kryojnë figurën e hollë dhe këmbët e gjata. All in jeans është koncepti i veshjes e gjitha në jeans, prej fustanit apo këmishës, kombinuar me fund apo pantalona. Të tjera është pi mode, kthejnë në vëmendje jeanset me fund të gjerë cowboy, kombinoshet e viteve 90 apo jeanset e grisura në gjatësinë e tyre të viteve 80. Të jetë si të jetë. Një gjë është e sigurt, ne do të vazhdojmë të kemi pjesë të pandashme të garderobës sonë, sepse jeansi mbetet gjithmonë jeans. Dhe tani ndodhemi brenda ateljes së Gugit. Është vërtet shumë kënaqësi e dashur të rikthehem sërish tek ty. Jam bërë disa muaj. Fillimisht si e përqafshur me këtë situatën e vështirë që po kalojnë sigurisht të gjithë, por si ka ndikuar kjo edhe te krimtaria jote artistike, në të punuarin e gjërave të bukura që sjell. Spart mirë se erdhe, të falenderoj, kënaqësia është e imja. Mirë se të gjeta, do flasim sot për një temë shumë interesante. Gugi, sa që kam disa tema të cilat i qëndrojmë kohës, unë të përzgjedh ty për të biseduar, sepse e di që përpos kësaj ti je një fanatike e tmerrshme e jeansave, nëse mund ta them kështu, madje nëse ka mundësi ti shtosh element, qofshin të pikturuara, qofshin elementë të tjerë plotësues, por për këtë do flasim sigurisht më vonë, ne sot flasim për jeanset. Pse kam ato bindje që asnjëherë nuk dalin nga moda? Duket sikur kanë lindur me ne dhe do vdesin me ne. Spari të falenderoj për vlerësimin. Së dyti je sakt në ato që ka themë lart. Absolutisht jeansi ngelet si pantalloni klasik, po e krahasoj kështu momentalisht. Gjithmonë pantalloni ose kostumi klasik nuk ikën kur nga moda, ndaj edhe quhet klasik. Edhe jeansi bashkangjitet, le të themi, një veshje klasike, sepse është gjithmonë, ka qenë, është dhe do të jetë gjithmonë. Edhe ne për shembull, edhe pse kemi qenë, le të themi, popull shqiptar i etur pak a shumë për elementin jeans, edhe në kohën e komunizmit jeansi ka qenë prezente tek ne, kështu që ne vazhdojmë, pavarësisht se vjen në forma të ricikluara, vjen në forma të reja, i bëhen goxha ndërhyrje, goxha ndërthurje, përsëri jeansi ngelet në të gjitha stile. Mirë, duket të thaksi kur çdo dekadë ka ato modelin e vet, ëh, në rastin se nisim që nga vitet 50, 1950 dhe ecim me vitet. Kuptojmë që ka evoluar dashur pa dashur, por prap nuk kemi shpëtim. Kthehemi gjithmonë tek e vjetra, ëh? Po. Përpara se të kalojmë tek tendencat e këtij sezoni 2020-2021, dalimi pak në duke përfshirë tek ai historiku i shkurtër i jeansëve, ëh, prej atij momentit kur ka qenë me pjesën e shumë të gjerë poshtë, grupet e rockut apo artistët e atyre viteve që aq shumë e vinishnin dhe pse jo e komentonin si një veshje të bukur dhe të përshtatshme për ato vite. Atëherë, po fillojmë tek jeansi i viteve më të kahershme, për faktin që ne akoma nuk kemi, ose studiuesit e modës nuk është se ka një vit të saktë. Një vit të saktë, kur ka datuar jeansi, kur vazhdon dhe deri kur do jetë, që mendoj që do jetë gjithmonë në përjetësi.
Por sa i përket stilit, le të themi vim tek ai klasiku i thjesht me një shtrat të lartë, ju referohemi pantallonit, ëh, me shtrat të lartë, kaush i themi në gjuhën popullore ose jeans kaush, më të lehtë kuptueshme, me shtrat të lartë, pak të gjerë tek pjesa e vitheve dhe vjen duke u mbyllur poshtë. Ky ka qenë jeansi klasik ose antik, le të themi, i parë, le të themi, dal në historikun e modës për sa i përket elementit jeans. Vjen i qik më vonë dhe ka përcehet situata, tek pjesa poshtë vjen kjo pjesa e hapjes, le të themi. Nuk është më i mbyllur tek pjesa e kaushit, por vjen dhe na vjen në stilin cowboy. Etjerë etjerë më vonë, vite më vonë vjen, por sëri ka një drejtim më të drejtë, as kaush, as cowboy, por diçka më të drejtë, sepse çdo dekadë kemi thënë tendenca e ndryshimit. Pavarësisht se përzierja mes të gjitha stileve përsëri ngelet diçka. Vi më vonë jeansin e përpunojmë, po të shohim disa foto, ne kemi jeans i cili çahet. Faktikisht kemi një xhaket, unë do e të rresh pak e dashur Gugi. Këto jemi tek vitet e 80-ta, ëh, kur ne patëm atë përshtypjen që gjithçka duket sikur do grisej, çdo lloj veshje. Por jeansi ka dhe atë pjesën e materialit që të lejon të punosh lirshëm. Këtu kemi një xhaket shumë të thjeshtë, është thjesht një xhaket e shkurtër, do thoja unë, sepse tani mund të shohim fare mirë xhaketat që janë më të gjata dhe që kombinojnë lehtë me pjesën tjetër të jeansit, por vim tek jeansi që vjen i grisur, pantallonat e grisura tek pjesa e gjurmë apo në pjesë të ndryshme të trupit, ose pse jo, edhe në pjesën e poshtme të fara, do të thënë në mbyllje të pantallonit. Si mund të komentohet kjo? Jemi zërisht tek ato retrospektivat, nuk kemi ku të shkojmë, ku të lëvizim. Nëse ndalojmë pak sa tek jeansi i grisur, le të themi, në këtë rast ne kemi cilë një xhaket, vjen edhe në fustane, jeansi vjen edhe në pantallon. Pikërisht. Vjen në funde, në shumë variante. Edhe e çara, në çdo veshje nuk është se ka një gjë fikse, këtu, aty, apo ku diun çfarë. Aq më tepër që në modë kemi thënë ne nuk kemi rregulla dhe çarjet mund të jenë ekstravagante, mund të jenë të gërvishtura dhe thjesht, domethënë që t'japin idenë të çarës, por lën diçka një situatë që dhe duket dhe nuk duket. Kurse në këtë situatë tjetër vim ku jeansi çahet totalisht ose është pak a shumë le të themi i dukshëm. Kjo vjen në disa variante. Të krijon dhe mundësin në fakt, vetë si pëllur, vetë si material, të krijon mundësin që mund të veshësh dhe prapë të dukesh bukur. Nuk ndodhë përshmu me një këmishë që është e grisur, do dukeshet deri dikun dhe shumë tuar, do thoja. Nësa kjo të jetë mundësin... Gjinsi për një designer, për një stilist, është pjesa më e letë për nushme. Nëse ne mund të shohim përshmu një material diku andej që une kam, vjen i edhe i qëndisur me ruaza, do me thonë, gjinsi duhet shumë bukur me tylin, gjinsi qahet, gjinsi vjen i ndërthurur me ruaza. Që edhe mund të pikturohet, mund të vizatosh mbi të. Ka totalisht stilin e një të qeni gjins, le të themi. Pjesa e të pikturuarit, me qenë se ju dhe e përmëndët, une e aplikoj shpesh këto, për shumë kam shumë klientë të mitë të cilët vinë, marri një gjins, ose blejnë edhe në treg, ndoshta një gjaket ose një parë pantalon, totalisht, shkrit e thjesht, ose se ndoshta s'duhet të përmendë emra këtu, por kam klient goxha që janë, le të themi, kreativë, ose e vlerësojnë veshjen. Janë njerëz skenikë, sigurisht janë artistë. E vlerësojnë veshjen, do më thënë, si natyrë, vinë me një jeans që unë jam abitur kur më kanë thënë që e kam bler dhe 2 euro, dhe kur kanë ardhur këtu, ka qenë një jeans totalisht krejt i thjesht, i paprekur, i pastër, ndoshta dhe demode në stil. Neve vetëm nëpërmjet një pikture që i kemi bërë, një portret, një abstrakcion, një lyerje klasike, disa pika të hedhura. Vetëm me këtë si proces, ai jeans nuk është më në vlerën e 2 euro, shit le ta themi në thonjza. Po që merr një vlerë më të shtrenjtë, por që merr një vlerë krejt tjetër, një stil po krejt tjetër dhe një bukuri normale të veçantë. Mirë, duket sikur nuk do i shpëtojmë kësaj teme, se kisha lëmë faktikisht për pjesën e fundit si qershia ambitor, sepse dhe kemi të shërbyer këtu disa prej punimeve të tua, por meqense jemi, nuk mundem dot as të ikë ilustrimit real. Ja për shembull, kemi këtu, e kthejmë në këtë lloj mënyre, është një xhins normal, por ke luajtur me një polur tjetër dhe me pjesën e vizatimit. Po, për shembull, nëse marrim këtë xhins, ky është një ndër ato xhinsa që është jeansi më i thjeshtë, është klasik, është një stil cowboy, që pak cowboy, a shumë. Tashi kemi filluar ta shohim si rrallë në treg,
Po, por sa i përket tendencës modës, është ai themi sërish. Okej, okay, është ai trendi që sapo hidhet. Ky është një pantallon cowboy, jeansi është po i lirë i mundshëm, por është ideuar duke hedhur ca penelata të thjeshta me një jeshile në ngjyrbari blu dhe të kuqe. Dhe si për këtile të themi kësaj situate me bojra, ne kemi lexuar një shirit lartë ku diku kontur ka një të verdhë e cila kjo e verdha me grin dhe me këtë jeshilen, pavarësisht se duket sikur janë shumë lloj ngjyrash, po kanë një do me thëmë flënë shumë mirë bashkë dhe nuk kanë asë gjithë tepër që është tepër në këtë situatë. Me pra, është të jepë mundësin mësdojë si listi që të lëvizë, që të shpalosi fantazin dhe të priojë. është ajo që ju thash, për shumë, në këtë situatë neve kemi vetëm disa penelatat hedhura me bojë tekstili, mund të ishte një portret, mund të ishte çfarë do lloj gjëje tjetër. Mund të vizatosh një panel lirisht. Po, patjetër. Shumë bukur. Mi mam faktikisht më pëlqen dhe më tërheqin këto gjëra Gugi. Mbaj dhe paraprakisht të thash, gjithmonë mundohem të përzihen stilistin e dur për të biseduar për temën. Duke e ditur që të flet në shpirt kjo pjesë e veshjes, ti ke improvisuar diçka faktikisht dhe me veshjen tënde. Sot do unë nuk mundem dot ta lë pa e përmendur ëndër, meqense jemi tek xhinsi, mund kombinohet fare mirë me një këmishë sikurse ke bërë sot, por pse jo edhe me një xhaketë, dhe me këto modelin e jeansave mami, do më thëmë paka shumë, që janë shumë në mod, janë shumë in, me pak thim në pjesën e fundit të pantalonit, ke përzjedhur të veshër sot një jeans i cili vjen i punuar shumë bukur. Me ato të rëndafila, të vendosura. Nëse i referohemi pjesës jeansi që unë sot kam veshur dhe kastile e kam përzjedhur për të përshtatur. Të falenderoj për këtë, sepse të kam lodhur pak ndoshta. Jo, është kënaqësi përzjedhja. Dhe madje ishte një lehtësi për të menduar se çfarë do vesh për këtë takim sot. Ishtë një jeans që totalisht i thjesht, gati ka stilin e jeansit që ju keni veshur, që është klasik me një përthyerje poshtë të ta shosh. Ne sot të dy kemi të njëjtin stil rastësisht, por e jotja vjen ndryshe. Por të dy kemi zgjedhur një jeans të përthyer nga poshtë. Unë vetëm se kam bërë një çarje ekstravagante, po duke qenë se ja lëm një çik dhe pjesës seriozitetit, mos e lija një çarje totalisht të godiste. Është zhvencuar pjesa e çarë me një tyl blu, që bluja me jeansin zakonisht shkon shumë, mirë. Jam motor e vllandë, do shtam në gjyrë. Ne lule të mbi vendosur, po dhe tek këto jeanse ka një penelat boje të hedhur, e cila tani nuk lexohet sepse është brenda gradientit saj. Zakonisht, si reagon dikush që i shikon? Për shumë, mua më pëlqen të shoh diçka ndryshe. Po kam bërë pyetje në Google që të investosh në diçka të tillë apo të punosh të tilla gjëra duhet pak guxim për të dalë. Është shumë artistike, do thoja. Unë ka shumë art brenda. Unë ndoshta do qëndroja tek një jeans që vjen më i thjeshtë, kombinuar me një xhaketë, sepse jeansi t'jep më mundësinë që ti ta veshësh me një xhaketë, pse jo me një palto të gjerë sipër. Me këpucë të sheshta, sikur janë veshur unë sot, por pse jo, edhe me taka. Pra të jep atë mundësinë e lëvizjes, flasim pak për të kombinimet që duhet të jenë të durat, po ndonjëherë edhe gabojnë. Jeansi në përgjithësi është i përdorur nga masa, nga populli, jo vetëm nga Google, le të themi. Ka atë pjesën që është një ndër materialet ose një ndër veshjet që është më i lehtë kombinueshëm, është më i përdorshëm për shumë arsye, sepse është shumë funksional. Është shumë i bukur, të nxjerrë të veshur, e vesh në zyrë, po dal tek pjesa e figurisht, pra kombinimeve. E vesh në zyrë, e vesh në rrugë, në stilin e rrugës, le të themi street style, siç e quajmë, një lloj stili që ka të bëjë me jeans. Është e pashmangshme, do të thonë të gjithë mund të vesh, mund ta veshin. Vesh me xhaketë, për shembull, një mashkull që punon në një zyrë, një pantallon jeans mund ta vishte shumë mirë me një xhaketë klasike, për shembull, nëse i referohemi pantallonave të mia sot pa dashur të dal tek vetja, është ndërthurur me një këmishë, le të themi, më ndafshi, që po ti shohësh dy materialet, një pantallon jeans me një këmishë më ndafshi, pavarësisht dizenjës saj që ka disa çarja dhe rri shumë afër me jeansin, si materiale janë totalisht të kundërta, ama që rrinë shumë bukur bashkë. Kështu është dhe historia, le të themi, e kombinimit të veshjeve në jetën e përditshme. Një jeans mund ta veshësh në zyrë, një jeans mund ta veshësh në rrugë, siç e tham, një jeans mund ta veshësh edhe
në një aktivitet sportiv të lehtë, sepse s'mund të zëvendësoj një veshje sportive për sa i përket tutave e tjerë e tjerë. Por ka një dimension të gjerë përdori është jeansi. Mund kryejmë dhe atë stilin chic, dashur pa dashur, o, që është dhe mes klasike, se dhe midis sportive, se midis elementëve të tjerë plotësues. Po, ato pak a shumë le të themi desha t'ju u shpjegoj, dhe jo më kot shkova tek meshkujt dhe te femrat e zyrave. Një pantallon jeans mund ta veshin shumë mirë me një xhaketë klasike ose me një këmishë dhe me një kravatë që kjo lexohet diçka jo kostum klasik, siç ne jemi mësuar ta shohim gjithmonë, ka një thyerje, por ka një thyerje të bukur pa dal nga kornizat ose rregullat e një zyrtari ose edhe një politikan për shkakun. Po të shohim dhe politikanin, mund ta veshë shumë mirë një pantallon jeans pa shumë kapërcyerje, pa shumë prekje jeansi dhe me një xhaket klasike me këmishë me kravatë, duke i mrekullueshëm. Unë personalisht e preferoj shumë këtë stil, ëh, më duket gjithmonë i veshur. Dhe në rastin se ne hedhim një sy apo bëjmë një shëtitje, mjafton edhe kur shkojmë pim një kafe apo diçka tjetër, shohim që pjesa më e madhe e prenesh gjithmonë janë brenda jeansit. Mund të jetë një jeans i bardhë, një jeans i zi, nuk ka rëndësi fare ngjyra, mjafton që të jetë ai material. Ka më shumë që shqiptarët e duan. Edhe nuk e ishin dot asnjëherë dorë nga një material i tillë. E vërtet është. Shqiptarët sigurisht që e duan, e do gjithë bota, jo vetëm shqiptarët, dhe shqiptarët pavarësisht standardit tonë tjetesës që kemi, ne përpiqemi goxha për veten, modën e duam, si femrat edhe meshkujt. Po të dëgjoj, po mora diçka ndërkohë. Ndërkohë. Jam bërë një strese. Po të rreq gjëra, sigurisht do më ndihmosh edhe ashtu Gugi, ke pjesën e pantallonave, kemi të bëjmë përish me një kostum. Meqen se jemi tek pjesa e gjërave me cilët mund të luajmë, sigurisht e veçanta juaj si stilist është të sillni gjëra të reja, të sillni gjëra ndryshe, sepse për dushet do kishim mbetur në kufit e normales. Po. Por çfarë do quhesh diçka më speciale? Kjo është pjesa e pantallonit kam shtypje. Atë Daniela po e përkufizoj kështu këtë pjesën e lëvizjes ose të krijimtarisë artistike në fushën e jeansit. Ishim tek një jeans le të themi të fabrikuar ose të zakonshëm. Erdhëm në një jeans i cili është i prekur ose është i përpunuar le të themi me disa penelata boje. Varianti i tretë, neve vim tek një jeans i cili në vetvete ka një farë luleje vetë copa si dizenjo, por vjen dhe përpunohet me disa paramanda dhe gati-gati, po ta shosh, Daniela, kjo lloj veshje, në moment që une kam krijuar thjesht, për momentin nuk doja të bezdisja rroba qepsen e cila punon në ateljen time dhe t'i thoja më bëjt sa të gela dhe ideja ose për shumbu artisti gjithmonë kryon në çdo moment, artisti ka ngritur botën, jo s'do binte paramandat këtu, shoca paramanda diku dhe nuk e prega fare rroba qepsen dhe po ta shohësh të veshje edhe pse është jeans, nuk ka asnjë pothuajse asnjë tegel, le të themi. Është e gjitha sa paramenda të janë dashur, apo s'e mbajnë mend numrin. Nuk e mbajnë mend, por ka goxha. Është e gjitha e mbajtur me paramenda, vetëm pantallonat kanë tegelin, ëh. Pantallonat. Mirë, e ke veshur, kam përshtypjen që janë pjesë e garderobës tënde. Po, e kam veshur dhe mbaj mend, po e them si detaj, kam dalë diku në një nga rrugët e Tiranës dhe dikush më kishte vënë re, një mikeshe imja, dhe më erdhi me motor në telefon i thotë, dëgjoj, nga kostumi me paramanda, e kam njohur që e pash dy herë sot. Vetëm ka kostumin. Faktikisht tash kërkojmë edhe ato idenë xhepave këtu, ëh. Po, ka tekstë pjesën e edhe kjo po xhepi është krijuar me paramand duke bërë një përthyerje të vogël, domethënë është gjë një gjë kreative, një gjë ndryshe, por që elementi paramand me metalikën e saj që ka brenda, me syrin tim ose me mendjen time rri shumë bukur me elementin xhepi. Kemi dhe thyerjen e ngjyrës, ëh. Po, patjetër. Domethënë kemi një gërshetim që është një jeans që e gjithë situata, le të themi, ose plani i parë është jeansi i kthyer part, por për të krijuar ca efekte të tjera, duke ndërthurur me paramandër, e kemi kthyer mbrapsht duke sjell një grim të hapur. Mirë, më pëlqen. Sigurisht që do flasim për dashurinë dhe për pasionin për jeansat, por në rastin se ne nuk përmendim diçka të veçantë, si do vishem, duhet vi gjithmonë në format të veçantë. Atë jam shumë njohse që ke përzgjedhur pikërisht to sot. Por sërish tek paramandat. Nuk më shpoton, ëh? Mirë, ja ku jemi. Por ka diçka të veçantë, është një pantallon apo jo? Po. Ky është një pantallon
që është një lloj xhinsi krejt tjetër nga i parafundit që na prekëm. Është një xhins i zi që në prekje dallon që ka një lloj ka një lloj teksture po tjetër dhe është ideuar po me xhinsin e vet, është qëndisur, marr një material tjetër i cili është një dantel me lule, e ngjitur dhe e qëndisur me makinë po si për jeansit dhe si për këtë lloj palë, është krijuar një palë këtij pantalloni dhe kjo lloj pale. Ta shohim apo? Po, mos e ha. Kështu që kjo lloj pale është mbyllur deri tek pjesa e mbi gjurit me dy paramanda të mëdhaja. Kjo është, domethënë jeansi në këtë rast vjen i përpunuar në disa lloj variantesh. Dhe variante ka sa të duash. Po. Mirë, kanë diçka tjetër këtu? Faktikisht ishte dëshira ime që ta sjellja, sepse ti do thuash Daniela për çfarë të duhesh ty një gjë e bardhë, një këmishë e bardhë mes xhinseve. Por për të dhënë ndoshta një ide, pastaj se si ne mund të kombinojmë dhe mund të bëjmë një veshje klasike dhe të dukemi bukur me xhinsa. Këtu kemi një këmish. Unë nuk e di, më pëlqeu shumë kjo këmisha, jam e sinqert. Po. Të lumshë nduar, dhe mundja kryusa. Jam të pak gjëra që më pëlqen, jam ti pak i vështirë tek pjesa e të pëlqyerit. Kjo është një këmish por... që është bërë në një moment qetësie, dy materiale që më dolën parasysh. I mora, i mblova, i mbi vendosa këtë shiritin me ruaza lartë edhe doli kjo këmisha që ju pëlqen. Jo, është vërtet shumë e bukur, sepse unë gjatë kohës po mendoja, mund të kombinohet fare mirë me një pajxhinse, po. Cilat vinte ka pjesa ka ush, domethënë. Po, dhe... klasike me një palkpus të larta. Dhe ju, Daniela, si njose mire modës, domethënë, jo më kote edhe atë këtë ide ta bashkangjitin tek e mora çfarë komplimenti më ke bërë. Kjo është një kompliment, nuk shumë nga ato që s'bëhen për ditë. Do falenderoj shumë. Kështu që këtu fakti që ne kemi një mëngë të gjatë me një material krejt tjetër. Unë e lart përmenda që tyli i ndërthurur me xhinsin ritmërsisht bukur, ëh. Pikërisht. Dhe nëse do ta mendonim këtë këmishë me këtë mëngë, material tyl, dhe me një, le të themi, mëndafsh. Nuk është mëndafsh 100%, por është një mëndafsh që ka një përbërje mermeri ose një përbërje metali brenda. Të ndërthurura gjithë këto materiale, nëse do visheshin me një palë xhinse, sepse në rastin tonë këto materiale kanë ardhur në formën e këmishës. Ne nëse i ndërthurim me një palë xhinse, ndoshta xhinsit ishte totalisht i thjeshtë, sepse konkret çurmën e kemi lart dhe fokusin e kemi lart. Kjo do ishte një veshje moderne, klasike, dhe pse këto mund ta veshësh në ndonjë dark me një palë taka. Do ishte një veshje perfekte, mendoj unë. Ndaj mam pëlqejnë xhinset, sepse mund të kombinosh edhe me taka, edhe me atleta, edhe me këpucë të sheshta, edhe me sandale. Mund të vendosësh të pjesën e pranverës, sepse shkurti është ai muaj i shkurtër që bën një lloj ndarje, por mund veshësh një fustan dhe xhaketën e xhinsit sipër. Por tendencat çfarë na thonë? All in jeans, e gjitha, domethënë edhe këmisha, edhe pantallonat. Të gjitha jeans, për shembull, kemi variantin oversize, që është xhaketa jeans, na vjen e lyer. Përsëri dal tek një lloj procedure me shkronja të mëdha, me forma të mëdha, të çarë vende. Kjo është tendenca. Pantalloni ngelet, le të themi, tek pjesa poshtë vjen i ngushtë, fakti që ne jemi dhe në sezonin e dimrit, në lë variantin që ne ta fusim në çizme ose në atlete, vjen në këtë stil pak a shumë. Ndalë një pak e këtë detaj edhe në Shurgugi, sepse po ndiqja sigurisht disa nga sfilatat e ndryshme që janë bajtur, dhe këtë detaj e vendosjes gjinsit, ke pjesa e qizmeve, kryon të do më thë një loj efekti dhe është tendens në faktë, dhe ndoshta e shojmë edhe në Tiranë, ndoshta më pak, por që është tendens. Po, është tendens, pastaj përsa i përket gjinsit fundet, kanë dalë gërgja të gjinseve, thash gjaketa, knishat po gjithashtu, pantalonin që u përmënda, në çanta ka ardhur gërgja në çanta gjinsi,
pastaj se sa e përdorim neve si trend, se sa e përdorim neve si pjesë të asaj që është praktik. Dhe fakti që ne na jep mundësin edhe tendenca që ta përdorim poshtë çizmeve ose poshtë atleteve, ka të bëjë me këtë pjesën e praktikës që është edhe i ngrohtë për sezonin. Por jeans ngelet jeans klasik dhe i pazhvendësueshëm. Mi e bukur kjo. Faktikisht, në rastin se kthehemi prapë mbrapa, vitet 90, i dhan hapësirë jeansave që të vinin në formën e kominoshave. Kominoshe që mund të jenë sigurisht me atë pjesën Po, me një si me sigur... një drejtkënd që ne lexojmë deri tek pjesa e gjoksit për femrat. Po. Dhe me një bel jo të fokusuar, të gjerë. Le të themi sportiv, ekstravagant, varet edhe nga tipi që e vesh se sa guxon, një rrymë të hedhur sipër këmishës. Kjo ishte ideali atyre viteve. Po ja që rikthehet sërish dhe me më të gjata, po, pra mund të kemi atë pjesën e taliçetave apo truporeve që janë të gjitha jeans, nuk e di, është shumë e bukur dhe ajo pjesë. Është e bukur Daniela, jo vërtet, por në këtë rast një trup i bukur duhet veshë një stil. Duhet përshtatet dhe në pjesën. Gjinsi vërtet është dhe mbulues, le të themi, i problemeve trupore, le ta quajmë kështu, është mbulues i problemeve trupore. Por në njërë dhe në nëzirë, edhe nëzirë në pa probleme, nëse nuk bëjmë zidhje në gjinsi të duhur, së do mos për femrat që janë të kolme, unë përfshirë dhe vetëm time këtu. Ndryshe nga materialet e tjera, për shumë si qishte ndo një zharës që mund të lexon të shumë let linjën e femrës, gjinsi është më mbulues. Nëse i referohemi pjesës paliçete që është e gjitha trupore, do të thotë që ne në përmjet kësaj lloj veshje kemi një siluet femre ose të let lexushme që do të thotë ne që nga shpatula, tek gjoksi, tek vitet, tek këmbët, kemi një siluet të lexueshme, sepse vetë paliçeti në vetvete na jep këtë hapësirë shikimit. Dhe këtu ne duhet jemi të kujdesshëm. Jo çdo lloj trupi mund ta veshë këtë. Por ka stile për shembull, nëse tendencat janë me këto kominoshet trupore, le të themi, dhe do për shembull një femër që ta veshë për hir të tendencës, kënaqësisë shijes, mund ta modifikojë me një xhaket tjetër lart që diku dhe të mbuloj, diku dhe të duket, ka alternativa. Po mirë, duhet të dëgjojmë këshillat e duhura për këtë, sepse shpesh ndodhim të shohim apo dhe vetë personalisht të gabojmë tek xhinse që kanë tendencën të na nxjerrin më të shëndosh nga çjemi. Pra mund të kamuflojmë pak me pjesën e belit të lartë, mundemi të kamuflojmë pak me pjesën e gjerësisë së xhinsit e të tjera. Atëherë, Daniela, për sa i përket pjesës gjinsit për shumë, me bel lartë ose bel shkurtër, sepse dhe trupat janë të ndryshëm. Kemi trupa që kanë disa probleme. Këtu në fushën e modës është një kapitull i gjërë që studiohen se si të vishen këto trupa në thonjësa problematikë. Një trup për shumë që ka një tors të gjatë, edhe vesh një palë gjinse me shtratë të shkurt. Tors është pjesa e shpatullave, që ta themi si detaj për pjesën e publikut. Dhe vesh një palë gjinse me shtratë të shkurtër, absolutisht është një veshje totalisht gabim, sepse një tors i gjatë do një shtratë më të gjatë, me idenë që të shkurtoj pjesën e lartë me të trupit dhe jo ta zvogloj, sepse ne në këtë rast bëm të kundër të në asaj, nga ana vizuale, në vend që të dukemi bukur, do të dukemi... Dukemi shumë duar, në forza, nuk po e them shumë duar se dhëmba jo pjesa pak. Pse gjithmonë ato shikime do shkonin më shumë tek gjinia femërore, sepse kemi pafund meshkuj që e përdorin xhinsin në përditshmërinë e vendit në të gjitha rastet. Jemi gjithmonë duket sikur ke pjesa e meshkujve është më e lehtë, do të kanë më të lehtë, zgjen në mëngjes, vesh një palë xhinse dhe jam rehat. Do sa femrat e kanë prapë ato pjesën pak. Meshkujt zakonisht janë dhe në përborjen e trupave të tyre, zakonisht ka përsejnë, zakonisht trupat e meshkujve shëndetin më të shëmtuare kanë të pjesën e barkut. Kurse femrat pastaj kanë ca devianca, që më tepër pas procesit të bërjes nën, ka disa devianca në disa pjesë të trupit. Pa të kejtësisht, pa të kejtësisht. Që ndaj merimi më shumë me elementin femër. Dhe fajti ki, gjithmon elementin femër është aji që tre gjithmon vëmëndje, nështë në qëndër të vëmëndje, është rejtë ose qëndër e universit, dhe prapë i gjem gabime në të veshur, por prapë unë them në rastin se dëgjojmë këshillat e duhura, kemi mundësi të mësojmë diçka. Po patjetër. Kemi
mundësi që të mbulojmë atë që është vërtet defekt, sepse jeansi sa mund të jetë i bukur dhe sa mund të mbuloj, nga ana tjetër aq mund të nxjerrë në padër probleme të tjera. Po patjetër çdo veshje. Ama jeansi është, siç e thash dhe më lart, është më pak tregues i problemeve tjera, siç thash, për shumë nuk krahasohet me një material mikrofibër, me një zhars, me një ndaf, shu krahasohet me të, sepse është më i plot, ka më trashësi, ndaj dhe mbulon. Aq më tepër, nëse bim dhe tek pjesa e lëm jeansin, tek pjesa e këmishës, një pantalon, fund, një pantalon, një fustan, po aty ka dhe ndryshime. Ose tek kominoshet, për shumë, nëse veshim një trup me jeans, me një palë kominoshe, ose dhe me një fustan, që silueta e trupit është një, është pandërprerje, nuk ka një loj anën vizuale, si që ka një trup që vishet me pantalon dhe me këmish, ose me fund dhe me këmish, sepse një fund edhe një këmish dhe një pantalon dhe një këmish mbulon gjithmonë më tepër se sa që mbulon një fustan ose një palë kominoshe, por ishtë faktit që ne kemi, për shumë tek pjesa e beri që femrën e identifikon, kemi një farë prerje vërtet horizontale, por që mbulohet diçka, sepse është një gjë si për tjetërës. Mirë, Gugi, unë të dëgjova me shumë vëmendje. Gjithmonë bëhen dëgjuese e mirë dhe mundem të marr këshillat e duhura. Shpresoj të njëjtën gjë kanë shijuar dhe ato që na kanë ndjekur deri në këtë moment. Kemi njohse nga zemra, vetëm mund po edhe stafi, i si dishemi, që ke përzier të qëndrosh këtë fundjavë me ne. Faleminderit Daniela, kënaqësia ime dhe shpresoj të ju kem lejtur sado pak ju dhe publikut këto këshilla që unë dhash me kënaqësi. Mirë, tema ka qenë shumë e bukur, ka qenë një nga ato tema që na flen në zemër, një temë e thjeshtë, por gjithmonë gjim kënaqësi tek gjërat e thjeshta. Faleminderit sërish. Mirë se të vini përsëri. Jeni të mirë. Dhe marr parasysh këto, ti e di që ndoshta kalon disa muaj, por gjithmonë me shumë dashuri kthehem në atelien tënde. Ka shumë art, ka shumë dashuri brenda, nuk kemi si të bëjmë ndryshe. Në komishtë si dishemi, kemi qëndruar së bashku sot në një bashkëbisedim mjaft të këndshëm, kemi biseduar për gjinset. Bashkë takohemi fundjavën e ardhshme.